Për ministrin e Brendshëm Tauland Balla, një nga prioritetet kryesore në punën e tij është siguria në shkolla. Gjatë një takimi që zhvilloi me ish-drejtues të policisë së shtetit, theksin e vuri te goditja e shpërndarjes së drogës në afërsi të shkollave, si dhe armbajtja pa leje. Sot ka një rritje shumë të madhe të shpërndarjes së substancave narkotike pranë shkollave. Fenomeni armbajtjes pa leje është një rrezik për sigurinë, aktet e dhunës për daritë e palishme, të cilat duan një qasje tërësisht re. Jemi në fakt duke marrë një sër masash kundër këtyre fenomeneve, të cilat kryen brenda perimetrit të shkollës, duhet të kenë një dënim më të rënd dhe më të ashpër se sa në vendet e tjera. Ministri theksoi se duhet të krijohet një rrjet civil vullnetar për monitorimin e perimetrit të sigurisë në shkolla. Sipas tij, një rol tepër të veçantë mund të luajnë edhe punonjësit e policisë, që tashmë kanë dalë në pension. Një model i mirë do të ishte forma të aktivizmit të një rrjeti civil vullnetar për monitorimin e perimetrit të sigurisë në shkolla, ku mund të aktivizonim ish punonjës policie të dalin pension. Ministri i njohi ish drejtuesit e lartë edhe me disa nga propozimet për ndryshime në legjislacion në funksion të rritjes së efektivitetit të masave. Balla tha se punonjësi i policisë nuk mund të respektohet vetëm kur është në detyrë, por për ta duhet të ketë një status të posaçëm edhe pasi kanë dalë në pension.